disa peshi peshi tje dhe një pjesë e familjeve këtu jetojnë edhe në peshkim. Po, ndarë është por edhe element për turizmin. Shumë që kultura kryesore këtu është duhani që kultivohet, por ka dhe bimësi apo le të themi pemtari tjetër dhe banon që nga shumë punëtor. Atë pak të që kanë, atë e pas kanë shfrytëzuar në maksimum. Jo, kryesore për jetesën e këtyre banorëve është kultivimi i duhanit dhe një kohësisht dhe tregtimi i tyre. Është një pjesë që kanë dhe në migracion, por edhe pjesa siç e ka thënë kuar, pjesa e disa familje që janë në peshkim. Por kryesore është duhani. Tërë dhe gjitha këto mëgulli që i ka thënë një natyre, por edhe që njerëzit kanë ndërtuar, mund të jenë fshata që kam ndërtuar shtëpitë e reja më shumë se asnjë fshat tjetër. Kanë shumë vile gjatë rrugës, kanë investuar shumë për shtëpi. Është vetëm fal punës dhe iniciativës e tyre për të rritur miqenin në familjeve të tyre. Ka emigracion të madhë zonë? Përgjithsisht, po, ka emigracion, po mund të themi që vitet e fundit edhe kanë fillu të kthehen përsëri sepse nuk ka interes të mërë. Në qovë se njëzit do në punojnë edhe këtu nuk punojnë, se mund të të në mëndë edhe njëzit janë mikpritës të mihe, sa kemi bërë të vizitët të fara në për familje, në kanë hapo dyret, janë të reguar shumë dëshamirës, në kanë në lutur që të qëndrojmë aty, po për shkak të punës dhe kemi lëvizot. Një pritja besoj është një të reguar shumë një për të bërë njëzit e ardhur në Aragon. Po, është vërtet, ne jemi një pobë i but në përgjësi, një pobë mikpritës, dhe e që është në kërësore, ne jemi një pobë në kuzon që jetojnë edhe musliman edhe të krishterë, dhe dhe bashkëpunimi me to është shumë dhe më thangë dhe shumë mirë. Po perspektivë Ragami, që nga kjo gjëmjet që është të bëhet pak më mirë, në aspektin e infrastrukturës, janë rrugët e brëndshme apo investime që mund të gjallëroni më shumë jetën? Po, ta është i kërë, në rrëve si komunë, në këna bëjë i tender për hapin një rrugë të rejë të jetë mundësi të shkoj dhe të plagi, sepse është të shkruar e sëpan, me tira të dhe në shatë programë të sëpati që gjithëso, është dhe një rrugë tjetër që shpresojmë që në të banë është në lagje në gjoqë, është pasaj kodre, që mënoj do t'jabë një bukuri tjetër dhe besoj me hapën e se rrugë dhe me shtrimin e saj në asfal, mënoj që edhe turistat edhe njerët në nga kemë të letë për të vizituar dhe për të shuar. Ragami ka rreth 1100 banorë. Ai kufizohet në Deltanin, Shelbin dhe Liçenin e Valdijës, që i ndan me mas Dreko dhe Shport. Në Ragam është asfaltuar vetëm një rrugë kryesore, kurse ato dytësore akoma. Buxheti për ndihmën e gjithë jetën për komunën e Guri të Zi, me 12.000 banorë, është 223 milion. 10 milion më pak si një ditë më parë. Kjo i shuan totalisht shpesa për investime në turizëm. Është paradoksal fakti se po ta krahasosh me komunën e Posrivës, e cila ka rreth 3000 banorë, më pak se Guri i Zi, buxheti i Posrivës shkon deri në 360 milion, pra 137 milion më shumë se në Gurin e Zi. Në komunën e Gurit të Zi 75% e buxhetit shkon ndaj pagesës së rrogave administrative, punëtorëve të shërbimit, këshilltarëve dhe kryeqeqve, kurse 25% për shërbimet konsiliare, pastrimin e territorit, amortizimet në rrjetet e tjera. Të ardhurat nga taksa vendore këtu janë tepër të pakta. Drejtuesit e komunës shprehen se këtu disa nga banorët janë edukuar keq në pagimin e tyre. 2000 lekë është taksa për 3 deri në 4 muaj vaditje, por as atë nuk e paguajnë shprehen ata. Deri tani komuna ka vjedhur 17 deri në 18 milion lekë të vjetra nga taksa, por nga ana tjetër janë 600 familje që trajtohen në ndihmë ekonomike. Lekë kuptohet se asnjë bëhet fjalë për investime në turizëm. Pavarësisht se Ragami për arsye të pozicionit gjeografik të tij meriton një vëmendje të veçantë. Ju jeni një njohës si mirë në të gjitha zonave në komunë. Janë arsyeve punës, por njëkohësisht edhe aktiviteti sportiv me vajzat e këtyre zonave për t'i dëmëruar të gjitha së bashku në sportin të zhvilloni. A mund të jemi një konkluzion përgjithshëm për zonën, edhe duke u ndalur më pas edhe tek vullneti që kanë këto të reja, apo të përfshirë në futboll? Atëherë duhet të tregoj diçka që zona e Gurit të Zi ka një ka ato resurse vetë turistike e rrethuar më të më mirë. Duke patur parasysh duke filluar që nga Kala e Gajtanit ku kalon lumi Deni i cili dhe gjatë linjës së tij ka pika
cu shpesher shkojnë turist. Po qënë turist ose dhe vetë banusit atyre zonëve si Juban, Vëtan, Kuqë, po edhe me gjerë, të cilët e shfrytëzojnë për momente pushim duke patur afër punën dhe pushim duke shfrytëzuar të dyja njëkohësisht. Janë fatë malë, që të lëmë të punojmë dhe në orët e drejke se më pas të shfrytëzojnë turizmin e zonës. Dhe sot aktualisht ne pamë një pikë shumë të bukur turistike, tek Diga Aragani si quhet, ku tashmë nga njerëzit janë larguar nga lumitëri i cili parasysh të punime sikur është deformuar ose është dëmtuar ajo ato pika pushimit dhe janë drejtuar tek Diga Araganit në Aragan, ku aty është një pikë shumë e bukur, megjithatë infrastruktura rrugore ka një ndryshim këto kohë të fund, por akoma nuk ka shkuar deri në destinacion, deri në pikën ku njerëzit shkojnë të pushojnë. Me gjithë të rëshqisi që ka zona Gojzi ose dhe me gjerë, shkojnë, vizitojnë, pushojnë dhe atë pikë të bukur turistike. Jeni një person që të dini, vizitoni dhe vendet e tjera, e keni këtë eksperiencën e të ustuarit. Si ndjeni po shikoni për shembull që Ragami ka një bukuri kaq të pafundme, ka një variacion kaq të madh dhe shumë pak i shfrytzuar. Janë edhe vetë Shkodranët që u përmend aty që janë të pranishëm, por janë në atë masë që duhet të ishin, pasi distanca është shumë e shkurtër, por një zonë më të shumë mirë mund të shkosh në Ragam dhe edhe sot që ishim asnjë Shkodranë pas aty. Atëherë u më thënë që duhen mojnë disa gjenë noshta dhe vetë njëzit banorë të asaj zone nuk ka si gabin në rëndësi të madha asaj pike ka që përdojve ose duhet të përdoj një shprej tjetër që shpërshqerë njëzit vetë nuk din të vlerësoj vlerët e tyre aty që një vlerë shumë e madhe që duhet të vlerësoj dhe shpërzuar maksimalisht noshta infrastruktura rrugore është ajo që është pengesë kryesore. Por dhe vetë banorët, ne kemi të aditë, nështë investimin nuk i qojmë në vendin e duon, nështë ato duhet të bashkëpunojnë me më në frumë. Pa me dhe Juli Vigjall, po me dhe. Banorët i zonës, si bashkë me pushtetin dhe nërë, të cilët duhet të studiojnë dhe të japëm i spushat të kërëm, pra i të pse jo dhe aty të gjallërojë, të ketë një gjallëri. Ne pa mësë që kështë një gjallëri. Kështë gjallëri. Pse jo të mështu të fluksi i pushuzve. Sa të ka investime, po gjithmonë është një orientim drejt shtëpijave dhe duhet të marrë fund në është ta këj konceptim, që të haqësh ka ishtu mund për shtëpi, e të mos vendosh për një biznes i mos jo këdime. Që shpeshe Europian të ose, në është ta një rukur, ka asa s'ka ku i dërbën, mundet ba dhe vila, por më mirë për në një vend është të investohet drejt vendeve të punës, dhe aty është një pikë turistikë që më shfrytëzohet shumë mirë dhe për të rritur të ardhët e komunitetit. Dhe të mesin të ato të ardhët që vinë nga emigracioni, të investohet një banesë, ku banesa shërben vetëm për të pushuar, për të tjetur natën. Unë në kësi intervjiz dhe veqoj edhe një detaj që më përri për shtëpi gjatë usimit në Ragam. Të rinjë janë të emancipuar, janë të komunikueshëm, dhe të gatshëm për të bashkëpunuar si në aktivitete artistike por dhe ato sportive. Bile aty gjatë rrugës hasëm edhe dy vajza që janë të angazhuara në ekipin e futbollit që ju keni ngritur. Janë lehtësisht bashkëpunëtor të mirë si familje si të rinj për të bërë aktivitetet e sportive? Atë unë ne që janë lehtësisht me vërtet bashkëpunëtor. Kam edhe një vit para disa viteve kam filluar doan në karrierën time ose në profesionin tim mjekësor. I kam hapë të parë në Ragan dhe që atërë më kam parë një bashkëpunim. Nështë të duhet një ideator ose një koordinator, më këta më mirë që të ketë ide që ato ide të venë në zvatim. Gjisa realizot nëse është një koordinator i mirë këtyre punë, nështë të komuna, dhe të kësit komunës, se bashkë u komunitetin, duhet të arritë të realizohen ashtu si që unë kam arritur të marrë dy vajza për shemë, po thëmë dy vajza, po janë më tepër, nga Ragami të vinë, ju banë të stëvitin. Dhe ato sakrifikojnë. Pak sakrifikojnë, sepse është të rritje e përlinqme për të arë. Ato sakrifikojnë të vinë, ju banë, sepse është një distancë, me gjithë të familja, kanë atë support familjarë, kanë atë nështë dhe dhe vjërsimin bashkëshatarët të zonës, pra, duhet thëmë që duhet një koordinator, një iniciator që të bëjnë hapin e parë. Se si që parë më të ishtë një, me të vërit, një perl. Një perl, ka dhe element, ka dhe njerës që mund të bëni.
Për fakt, këtu ka 24 orë furnizim me energji elektrike, por problemet e theksuara ka në furnizimin me ujë të pishëm. Vetëm dy fshatra kanë ujë, Jubani dhe Gurizi, që kanë dhe ujë sjellsa, kurse fshatrat e tjerë jo. Përse i përket klimës nga përmbytjet e vjetshme, këtu rrezikua vetëm Kuçi, por zona mbetet gjithmonë e rrezikuar, pasi argjinatura e bushatit është ndërtuar më e lartë se ajo e Gurit të Zi dhe ka ngushtuar rrezin e Drinit. Sipas specialistëve të zonës, nëse hapen portat e hidrocentralit, përmbytja është e sigurt. Duhet theksuar edhe një fakt tjetër. Në Juban është bërë një investim mbi nxjerrjen e naftës. Punimet po kryhen nga firma kanadeze Petromanas Albania, e cila është në fazën e parë atë të shpimit. Infrastruktura punimeve ka përfunduar dhe janë bërë shpime në thellësinë 2000 deri në 3000 metra. Janë rreth 5 punëtorë të zonës të punësuar gjatë kësaj periudhe këtu. Pavarësisht problemeve me të cilat përballet Regani, fshati ka gjallërinë e tij dhe këtë gjallëri ja japin të rinj të veteranët. Alfred Akmataj, përgjegjës i zyrës së ndihmës ekonomike, paralelisht me punën në komunë, merret edhe me organizimin e aktiviteteve kulturore artistike, ndihmuar edhe nga pritësi zonës. Sa po vjen në zonën e Regani, me një shëndarësh në këtë qendër, një mini qendër të vogël që është këtu, me njëherë të bjenë syja tabela. Bar kafe Rinia dhe detyrimisht të shkon mendja te Rinia e zonës Regamit. Jo vetëm thjesht nga emri, por edhe ti duke qenë detyri, edhe pozicionin si i përfshir në komunën e Gurici. A mund të dim Rinia këtu me se merret përgjithsisht? Rinia në përgjithsi nuk thosht nuk ka se ne aktivitet kushet i kështu të mund. Në përgjithsi janë shkoror, në përgjithsi një mojnë familjet me kultivimin e duhonit. Në fond e bujësit, dhe nuk e kanë përturb që të punojnë në fond bujësit. Jo, normal se këtu janë dhe nuk e kanë përturb. Dhe sa dalim këtu të bar kafe e një, më zilësh, nuk për një anë e në i kapë që në rinjë së papo. Dhe më nishtë të shku ati të antejt e fshatit të regëm. Vetëm të klub pas keni, po në i gjithë jetën ku mund të kalohet koha, apo kërësish... Zagunisht janë aktivitetet e kishës, që i mërë në kërësisht e vërën që i dajtoj, me ta që janë kena grupë valet, grupë humorit, me rëmë angazhime tjera me të rritë, me të pritë, shumë në rëmë në të së të të për pjesën e rinis. Pra ka një grupë të mirë fillë artistik që keni krijuar? Po, atë grupi bile i lakon shtator, si mjetë panë dhe të që është organizuar se grupu për i mejet tush e ka njësë fillimin e këti grupit. Edhe se të da vazhda. Janë grupi valëve i humorit, i damave, shumë aktiviteteve tjera. Kemi kënë edhe në mojnë Napoli që kemi bërë një koncert atje, ja kena kalu shumë me tejt. Hello, trouble. It's been a while since we last met. Do të qëndroj këtu, do të bëjnë diçka këtu, apo do të emigroj si shumë të tjerë? Ka që edhe emigracioni ka rrë, jam të këthyra atër mërë se si keni ka datori si keni. Po, e mënojnë fështirë mënojnë, si para gjikim, ose si mendimi të në qeshtë. E shumë fështirë pjesën asaj, po nështë a këtë moment kalimit në një bani, nështë a me gëtu kohën, se nuk kënë se që më angazhu të ushe dhe ma shumë. Atyre të ishe intervjisat e marra brënda për brënda fshatit Regam, ne do të vazhdojmë me një surpriz shumë të këndshme që ka të bëj kryesisht me lundrimin. Pra ndaj, do të thuja të gjithë shkodranve që janë duke më ndjeku në këto momente dhe që po planifikon fundjavën e tyre. Unë të urthoni 20 minuta për mes komunës së Gurit të Zi, të ndrimit të diga e Regamit dhe ati do gjeni banorën që kanë njëte lundrimi, kuptohet modese, por të sigurta, por të bërë një ushtim fantastik, pa në cilit të të shikoni pas pak. Përfitoni nga rasti, pasi ata ende nuk jam suar me idejnë që mund të shëtisin banor të ardhë nga shkodrat, kështu që dhe çmimet janë shumë të vavoshme për ata që janë gjithmonë të parët. Mirë, do ndjekim intervistën e një peshkatari, një konkluzion i përgjithshëm, Vian Pami dhe ato që është kamera dhe operatorin Alkidi që i sjell në emisionin tonë përmes një xhirimi shumë fantastik dhe mjaft të mirë dhe për të ndalur më pas tek plazhi ku janë disa të rinj
grupe të vogla apo të mëdha, janë 2-3 plazhe në brigjet